Shikues të nderuar, mirë mbrëma me emisionin e drejt për drejt të debativ argument këtu në TVM2 dhe TVM2 sat. Edhe pse ligjërisht fushata parazgjedhore për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 5 qershorit duhet të fillojë me 15 maj, partitë politike tani më një kohë kanë filluar me aktivitetet e tyre në teren. Përmes llogaridhënies, dëgjimit publik, takimeve të drejt për drejta dhe kuptohet interkomunikimit me qytetarët vizavi elektoratin, partit politike kanë filluar edhe shpalosen e pjesërishme të platformës zgjedhore për zgjedhjet e 5 qershorit. Disa subjekte politike tani më kanë formuar edhe shtabet zgjedhore duke filluar në mënyrë vertikale nga jo qendrora deri në nivel lokal. Për të biseduar sonte në argument për rolin, rëndësinë, funksionimin dhe aktivitetin e shtabeve zgjedhore, panelistë të mi dhe tuaj janë Arber Ademi, përfaqësues i Bashkimit Demokratik për Integrim, Elmi Haziri, përfaqësues nga Lëvizja për Reforma, Partia Demokratike Shqiptare, Driton Sulejmani nga Lëvizja Besa. Në panelin e sontëm ishte i ftuar edhe përfaqësues i Partisë Demokratike Shqiptare, por për arsyet e tia ai nuk është në mesin ton. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në argument. Zoti Arber, bisedën do të filloj me ju, me që jeni edhe përfaqësues i partisë që është në pushtet. Duke patur parasysh se zgjedhjet e parakohshme parlamentare njëherë ishin të caktuara për 24 prill, shumë parti politike, pjesëmarrëse që pretendojnë të marrin pjesë në garën e për zgjedhjet e parakohshme parlamentare, në mesin e të cilës është edhe BDI, formuan shtabet zgjedhore që në fund të vitit të kaluar dhe në fillim të këti viti. Në mesin e tyre është edhe partia juaj. A thotë të ndryshimi i datës dhe caktimi i datës së re për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare ka lëvizur pak aktivitetin e shtabeve zgjedhore, apo jo nuk është vërejtur as pak? Fillimisht më lejoni t'ju përshëndes gjithve, prezent që jeni në emisionin e sëndshëm, e në veçan të shtëpin të uj informative, që neve si parti politike, po na jep mundësi që të shpalosim para qyetarve për caktimet tona politike dhe programore. Që në fillim më duhet të theksoj se sfida arshme elektorale e përcaktuar për mandatën 5 qershor të vitit 2016, paraqet një ngjarje transishme për neve si Bashkim Demokratik për Integrim, duke besuar se pas kësaj sfide elektorale do t'i jepet fund krizës politike dhe institucionale në për të cilën po kalon vendi ynë. Thënë ndryshe, datën e 5 qershorit të vitit 2016 e shikojmë si mundësi për të rikthyer besimin e qytetarëve tek institucionet e vendit dhe si mundësi që Maqedonia të rikthehet në binaret e normalitetit. Roli i BDI-s në gjithë këtë devijim ta quajmë politik dhe institucional tash e sa kohë që po kalon vendi ynë, konsideroj si mjaft pozitiv, veçmas konsideroj si pozitiv grupi negocius të drejtuar nga zoti Ahmeti, ku ky kontribut është i pamohushëm, i pazëvendësueshëm, evident, e pse mos themi edhe vendimtar për arritjen jo vetëm të marrëveshjes së Shkupit të datës 2 qershor 2015 e plotësuar me datën 15 korrik 2015, por është vendimtar edhe në aspekt të realizimit të detyrimeve që rrjedhin nga kjo marrëveshje, ku Bashkimi Demokratik për Integrim botërisht ka bërë me dije se ka vënë në dispozicion të gjitha kapacitetet e saj, jo vetëm për arritjen e kësaj marrëveshje si thash, por edhe për zbatimin e detyrimeve që rrjedhin nga kjo marrëveshje. Nga momenti kur u dakordua që të ketë zgjedhje të parakoshme, fillimisht më 24 prill të vitit 2016, ne si parti politike serioze ndërmorëm të gjitha masat dhe aktivitetet për të përgatitur për të njëjtat. Siç e dini ju dhe mbar opinioni shqiptar në Republikën e Maqedonisë, që në shtator të vitit 2015, Bashkimi Demokratik për Integrim ka konstituar shtabin qendror zgjedhor. Përpos saj,
Bashkimi Demokratik për Integrim jo vetëm që ka konstituar shtabin qendror zgjedhor, po ky shtab punon me kapacitet plot nga muaji shtator, dhe ndoshta jemi partia e parë politike e cila kemi ndërmarrë një veprim të këtill, po ashtu aktivitetet që pasuan në kohë reale kemi njoftuar edhe opinionin dhe opinioni i di se kemi formuar të gjitha shtabet komunale, kemi formuar të gjitha shtabet vendore dhe jemi gatshëm për sfidën e ardhshme elektorale që na pret. Faleminderit zotë Arpër. Zotë Elmi, edhe se LRPDSH është subjekt i ri dhe në këtë proces dhe në këtë fushatë zgjedhore, ju jeni një prej të radhëve subjekte politike që edhe ju keni formuar shtabin zgjedhor. A mund të më thoni në vijën të shkurta se si u formua dhe a keni arritur që gjithë territorin e Maqedonisë ta mbuloni edhe në nivel lokal? Ok, fatos edhe për shumë dhe rastin fillimisht i falimderojnë për ftesën që për nejpë një mundësi që të japim një kontribut për para qytetarve që përsa afërmi të njihen me përcaktimit e tona programore, me platformën tona, me aktivitetet tona para zgjedhore, zgjedhore, kështë të mëra dhe kështë të mëra. Lëvizja për reforma në PDSH, e dini zanafilën e paraqitjes së saj, është realisht paraqet një lëvizja relativisht të re në skenën politike të Maqedonisë. Me gjithatë, ne që nga fillimi, që nga mbajtja e kongresit, kemi qenë vazhdimisht prezent në për opinionin e gjerë, faktikisht kemi qenë prezent në për teren, gjithkund ati ku kemi pa hapsirë ose kemi pa shprej të gatishmëris qoftë dhe të një individi që është i gatshëm që ta ndëgjoj idenë tonë politike, ta paraqesim për para tyre vizionin tonë, ta paraqesim misionin, objektivat e tona programore, e kështu me radhë, kështu me radhë. Gjatë këti angazhimi, do të kisha thonë, më tepër se një vit e gjysë, dy e kështu me radhë, në lëvizjen për reforma në PDSH, kemi të antarësuar dikun mbi 14.000 antarë, që në një farforme paraqesin shpirtin e këti organizimi dhe japin elan, japin fuqi dhe japin motiv edhe drejtuesve kryesor të subjektit që është një dëshmi se jemi në rrugë të drejtë dhe kjo mbështetje të cilën e japin opinioni popullata e gjerë është një garant se lëvizja për reforma në PDSH paraqet. Edhe pse mund të thuhet se një subjekt relativisht i re, paraqet një ndër subjektet më serioze të cilat do të bëjnë pjesë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Nga këto 14.000 antarë do të kisha thënë të lëvizjes për reforma në PDSH, mbi 2000 janë aktiv në për strukturat organizative të subjektit që ne i përfaqësojmë dhe duke bërë shtrirje të lëvizjes për reforma nga Frëngova deri në Lojan. Në të gjitha këto vendbanime të Maqedonisë veri perëndimore, ne jemi të strukturuar me organizime të mirëfillta, me strukturë ashtu si që kërkon statuti dhe organet e partisë, ekzistojnë në të gjitha lokalitetet edhe më të vogla, qoftë edhe 3 ose 4 antarë, ekzistojnë në ndegët, ekzistojnë ndegët, dhe janë mbajtur në për të gjitha këto struktura organizative, ku vendet për cilë që konform statutit dhe rregullores së funksionimit partisë, që ka rezultuar edhe me zgjedhjen e organeve. Të gjithë kjo strukturë organizative e partisë e mbështetur edhe nga një organ, du të kësha quajtur specifik që paraqet si risi në statutit e partive qera politike, që ne kemi quajtur këshilli për politika strategjike, i cili është i përbërë nga personat të dëshmuar në profesionit e tyre, që janë antarë të subjektit që ne përfaqësojmë, po ka edhe shumë ekspertë, profesionistë të lëmive të ndryshme, që nuk janë, do të thonë antarë, nuk kanë marrë angazhime partijake strukturore, me gjithatë pëlqejnë idenë, pëlqejnë vizionin, kanë besim të leadershipi i lëvizjes për reforma në PDSH dhe kanë shpreh gatishmëri që të japin kontributin e tyre në drejtim të ndërtimit të një platforme serioze me të cilën do të garojmë. Thënë shkurtë, struktura organizative, këshilli, struktura organizative politike, ajo ato organet politike të shqetëjtur, këshilli për politika strategjike dhe ekspertët e tjere të jashtëm që tentojnë, janë të gatshëm që të hapin kontributin e tyre, jemi në funksion të ndërtimit të një platforme dhe të një programi serios, përmes të cilis do të garojmë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe përmes të cilis
qytetarët do të kenë mundësi që të bëjnë seleksionimin racional të ofertave politike. Drejton, Lëvizja Besa ende nuk ka formuar shtabin zgjedhor për zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 5 qershorit. Është kjo rezultati ndonjë përgatitje pak më serioze apo mendoni se ende nuk ka ardhur koha që të dilet në opinion edhe me këtë strukturë partijake? Fillimisht kam fjalën për shtabin zgjedhor. Fillimisht tash frizë rastin të përshëndes gjithë shikuesit dhe ta prezentojmë këtu platformën e Lëvizjes Besa, një që falenderojmë që na është dhënë mundësia për të bërë një prezentim të Lëvizjes Besa. Lëvizja Besa e përmendet edhe më herët që ende nuk e ka themelu shtabin qendror zgjedhor. Këtë kemi planifikuar ta themelojmë në ditën e nesërme, ku do të mbajmë mbledhjen e këshillit qendror të Lëvizjes Besa, ku do të themelohet shtabi qendror i Lëvizjes Besa, edhe do zgjidhet edhe kryetari i shtabit zgjedhor. Mirë po, sa i përket aspektit organizativ, Lëvizja Besa është aktive në teren. Për ditë, do me thonë, jemi aktiv në teren duke u takuar me qytetarët, jemi në fazën e strukturimit, jemi të përfshirë në gjithë Republikën e Maqedonisë sa i përket këshillave komunal, dhe tash jemi duke u strukturuar edhe në nivel të nëndegëve. Është një procedurë e cila është duke shkuar jashtëzakonisht mirë, kudo që shkojmë kemi një pritje të ngrohtë nga ana e popullatës, gjë e cila na jep edhe vullnet më të madh për të punuar edhe për të vazhduar punën tonë. Përveç pjesëmarrjes aktive në teren, Lëvizja Besa e ka edhe platformën e vet. Atë programi zgjedhor jemi në përpilim me sipër. Në mbledhjen e fundit që kemi mbajtë të kryesisë qendrore, kemi themeluar edhe departamentet e Lëvizjes Besa, duke u bazuar në ministri të cilët i ka Republika Maqedonisë, për së cilën ministri kemi themeluar... është kjo qeveri në hije? Është si qeveri në hije, departamentet të cilët vazhdimisht do të përcjellin punën e ministrive, vazhdimisht do të informojnë qytetarët për çdo devijim që bëjnë, ose për çdo gabim që bëjnë qeveria aktuale, dhe këto departamentet të cilët do të kenë edhe nga një drejtor të departamentit, do të përcjellin punën e ministrive, po edhe do të jenë aktiv në përpilimin e politikave të Lëvizjes Besa. Përveç formimit të departamenteve, Lëvizja Besa ka dhe platformën e saj, platformën e cila i ofron zgjidhje të gjitha problemeve, popullit shqiptar, zgjidhjen e problemeve në fusha të ndryshme të jetës, a probleme dim që kemi shumë, nga këto 15 vite qeverisje, edhe më shumë se 15 vite prej nga sistemi pluralist politik. Vazhdimisht në Maqedoni paraqiten probleme të ndryshme, probleme të cilat nuk po mund të zgjidhen sot e kësaj dite. Dhe ne mendojmë se me njerëzit të cilët ofron Lëvizja Besa, njerëz të përgatitur profesionalisht, njerëz të ndershëm dhe njerëz të cilët nuk e shesin dinitetin e popullit për asnjë çmim, edhe me platformën të cilën i ofrojmë qytetarëve, mendojmë se jemi çelësi zgjidhjes së gjitha problemeve të cilat i tangojnë popullin shqiptar. Ne shpresojmë që do të folim edhe për thekse të veçanta të platformave zgjedhore. Zoti Arber, a mund të na thoni se shkurtimisht kuptohet në thekse të veçanta se çdo platformë zgjedhore është edhe udhërrëfyes për punën e shtabit të zgjedhor. A mund të na thoni se çka do të jetë ajo që do ta karakterizoj Bashkimin Demokratik për Integrim në këtë fushat para zgjedhore për zgjedhjet e parakohshme parlamentare? Siç e theksova, nga momenti i themelimit të shtabit qendror zgjedhor, u strukturuan dhe u formuan, u konstituan edhe departamentet në kuadër të këtij shtabi. Një nga segmentet kyçe të shtabit qendror zgjedhor, pa dyshim se është departamenti për përpilimin e programit zgjedhor. Në kuadër të këtij departamenti kemi shumë antarë, mbi 100 antarë të cilët janë të dëshmuar profesionalisht, dhe të cilët janë personalitetet shquara nga fusha e ekspertizës ku ato bëjnë pjesë, me ku kanë filluar takimet dhe konsultimet paraprake, nismëtare, fillestare, me qytetarët, me grupet e caktuara të interesit, dhe nga muaj tetor e deri më tani, përgatitet platforma, përgatitet programi zgjedhor për mandatin 2016-2020. Ju patë të rastin si media të prezentoni të dielën më 20 mars, ku shtabi qendror zgjedhor publikisht para mbar opinionit të vendit
paraqiti edhe metodologjinë e punës së hartimit të këtij programi, me çka për herë të parë si parti politike shqiptare u bëhet thirrje të gjithë qytetarëve, të gjithëve grupeve të interesit që të parashtrojnë propozime, ide, sugjerime e komente të ndryshme në mënyrë që të hartojmë versionin final të programës zgjedhore të Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe padyshim se të gjitha ato propozime të cilët janë të dobishme dhe të mundshme në aspekt të realizimit, do të jenë pjesë e programit zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim. Mendoj se qasja e qytetarëve e këtill, e qytetarëve dhe e grupeve të interesit është e dobishme, prandaj edhe inkurajoj atë, se të gjitha matjet e opinionit publik, Bashkimin Demokratik për Integrim e vendojnë si parti fituse, do më thonë të gjitha matjet e opinionit. Prandaj duke kontribuar qytetarët, duke kontribuar grupet e interesit, ato jo vetëm që marrin pjesë në hartimin e kontratës së re të Bashkimit Demokratik për Integrim me qytetarët e këtij vendi, por ato marrin pjesë edhe në hartimin e programës qeverisëse, pasi që me vetë faktin se Bashkimi Demokratik për Integrim parashihet si fituese e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, pa dyshim se ajo do të përfaqësoj edhe intereset e shqiptarve në qeverinë e ardhshme, dhe kuptohet në bas praktikës të cilën e ka instalu Bashkimi Demokratik për Integrim, programi saj zgjedhor do tjetë edhe program qeverisës. Zotë Arber, cekat pak më parë se tha që jeni transparent dhe keni lënë hapsirë të komunikimit intern me qytetarët për të gjitha vërejtjet apo sugjerimet e tyre. Do të thotë kjo që platforma zgjedhore është një materje e gjatë, një materje e hapur dhe ajo mund të ndryshon vetëm në interes të qytetarëve dhe kuptohet elektoratit shqiptar në përgjithësi? Kështu, ne edhe ditën e diel prezentuam tre shtyllët e platformës tonë, duke i ftuar të gjithë qytetarët dhe grupet e interesit që të japin propozime dhe ide. Shtylla e parë ka të bëjë me demokracinë konsensuale, me qeverisjen e mirë dhe perspektivat e euroatlantike. Shtylla e dytë e platformës së Bashkimit Demokratik për Integrim ka të bëjë me zhvillimin ekonomik dhe mundësitë e barabarta. Shtylla e tretë me resurset njerëzore dhe koezionin social. Në gjithë këta shtylla kemi tema dhe nën tema të caktuara, të cilët ju prezentuan opinionit me qëllim të vetëm që ato të japin kontributin e tyre. Kjo për hir të transparencës, ndërsa transparenca është një nga vlerat të cilën e karakterizon Bashkimin Demokratik për Integrim, që nga themelimi e deri më ditët e sotme. Po desha edhe pak diçka të shtoj kur jemi tek platforma. Para se të bëjmë shpalosjen e kësaj nisme për bashkëhartimin e programit zgjedhor me qytetarët, me grupet e interesit, ne dhamë edhe llogari për para qytetarëve duke organizuar tubimet caktuara në më tepër qytete, e cila përfundoj me organizimin e një tubimi edhe më masovik në qytetin e Gostivarit, ku të gjitha projektet të cilat janë të realizuara nga Bashkimi Demokratik për Integrim brenda mandati 2014 deri më vitin, në fund vitit 2015 dhe fillim vitit 2016. Dhe të gjitha projektet tjera të cilët janë në fazë të realizimit, ne i prezentuam para opinionit me të vetëm në qëllim që të respektojmë transparencën e cila është instaluar si vlerë në Bashkimin Demokratik për Integrim. Zotë Rilmi, a mund të në thoni se cilët do të ishin ato thekset më kryesore të platformës zgjedhore të LRPDSH-s? Po, fatos, mundësisht në përgjigjen para prake, para lëshim, nuk e potencova se subjekti jonë sigurisht, para gati një mujve, ka konstituu shtabin zgjedhor, i dini, kryetari shtabit është sekretari general Erben Taravari, dhe ky shtab sigurisht e shtrihet edhe në 5 zonat zgjedhore ku janë votuesit tonë. Çdo zonë zgjedhore ka përfaqësuesit e vetë, dhe më thonë në shtabin qendror, po ashtu ka edhe një ndimës për arsye të delegimit më të mirë dhe më efikas të autoritetit të kryetarit të shtabit qendror, zgjedhor dhe të kryetarit partisë sigurisht në varësi për obligimeve dhe detyrave që dalin nga aktivitetet. Dhe njëkohësisht kjo organizim i shtabit qendror pason edhe atë shtrirjen deri tek ndegën. Domethënë
kryetari i degës me automatizëm është edhe kryetari shtabës zgjedhor në nivelin lokal, natyrisht se ka përjashtime nëse funksionar të caktuar, përfaqësues të caktuar, kryetar të caktuar të degëve që rritin mund të jenë kandidat potencial për të marrë pjesë në lista zgjedhore. Fatos sa i takon platformës, platforma paraqet një vlerë ose faktikisht një listë të vlerave dhe të veprimeve të arshme përmes të cilave subjekti politik tenton që qytetarëve opinionit të gjerë të ja bëjë me dije përcaktimet programore, përcaktimet ideologjike dhe synimet atë hierarkinë e planeve, hierarkinë e qëllimeve dhe synimeve për në të ardhmen përmes realizimit të kësaj platforme. Kjo platformë, faktikisht platforma subjektit ton, paraqet edhe thelbin e idesë themelore të ekzistimit të subjektit ton. Ideja themelore e këtë subjekti është avancimi i pozitës juridiko-kushtetuese dhe gjendje socioekonomike të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë nga ky degradim, nga ky nënçmim dhe do ta kisha thënë nga ky shkatërrim i të gjitha viseve shqiptare ku jeton shqiptarët. Natyrisht se në platforma e lëvizjes për reforma në PDSH i përmban ato parimet kryesore mbi të cilët do të mbështetet edhe programi i arshëm i lëvizjes për reforma në PDSH, i cili është ka fundi, natyrisht sepse programi kërkon specifikime, detalizime, operacionalizime të ideve të cilat gjenden në platformë. Respektivisht, përmes programit tentojmë qytetarëve të paraqesim rrugën përmes të cilës do të realizohet shpirti i platformës. Parimet kryesore mbi të cilët mbështetet platforma e lëvizjes për reforma në PDSH është barazia në mes dy popujve, respektivisht barazia në mes dy bashkive etnive ashtu siç është e formuluar me këto kushtetutën e re, makjacionet e reja. Respektivisht ne angazhohemi për shtet binacional. Nuk kërkojmë as më shumë, nuk kërkojmë as më pak, vetëm se kërkojmë që të jemi qytetarë të barabartë në Republikën e Maqedonisë. Janë të papranueshme segregimet të cilat i bohen shqiptarëve në Maqedoni si rezultat i marrëveshjeve, të cilat edhe pse me defekte të shumta nuk po zbatohen, është e papranueshme për neve si lëvizje për reforma në PDSH që shqiptari të trajtohet si objekt dhe mos të trajtohet si subjekt. Respektivisht është e papranueshme që shqiptari të trajtohet 20%, 22%, 25% e kështu me radhë. Dhe pastaj kjo on teknike e llogaritjes dhe trajtimit të shqiptarëve paraqet probleme të ndryshme gjatë zbatimit e kështu me radhë. Parimi i dytë ose parimi i tretë është ndërtimi i shtetit ligjor. Ne prej se filloi kriza jemi dëshmitar se respektivisht Republika e Maqedonisë në një farë forme ka suspenduar institucionet. Republika e Maqedonisë është udhëhequr nga dy grupe jo formale, sigurisht duke i përfaqësuar interesat para së gjithash të subjekteve dhe grupeve klanore nga të cilat dalin këto grupe jo formale. Pastaj këto grupe jo formale me kalimin e kohës, me forcimin e tyre filluan të shtrinë ndikimin e tyre edhe në institucionet e shtetit. Dhe përmes krizës politike të cilën po e kalojmë, u pa që institucionet e shtetit në një farë forme janë vendosur në mbrojtjen e interesave të këtyre grupeve formale, duke harruar interesat e grupeve e qytetarëve, bashkive etnike, kështu me radhë. Si do ta bindni elektoratin që nuk do të bëni politikë grupore dhe klanore, por do të bëni në interes të gjithë qytetarëve? Kjo është në platformën e ju zgjedhore, subjekti tuaj? Shefe Fatos, një ndër elementet kryesore, e cila i jep shpirt platformave, i jep shpirt programit, i jep shpirt edhe subjektit, është kredibiliteti i platformës. Besueshmëria e platformës. Besueshmëria e platformës në mas të madhe vlerësohet mbi atë se kush e ndërton platformën, kush e ka në plan që ta realizon platformën dhe kush kërkon besimin e qytetarëve që të jepet mundësia që të realizohet platforma dhe program. Nga ajo që kemi pa deri tani, këto dështime marramendse të subjektit që i ka përfaqësuar shqiptarët deri tani, qoftë në aspektin ekonomik,
qoftë në aspektin politik, qoftë në aspektin përfaqësimit të drejtë, qoftë në aspektin kulturor, qoftë në aspektin infrastrukturor, ne mendojmë se kemi bën një përzgjedhje jo më të mirë, nëse është e pamundshme, jo ideale, po jemi ende në kërkim të njerëzve, në kërkim të ideve, në kërkim të formulave për ta gjetë optimumin e nevojshëm përmes të cilëve qytetarët do të shohin shpresën televizia për reformën e PD-s. Nëse analizojmë rrjedhën e deritanishme të aktiviteteve, nëse analizojmë, e thash fillim, për një kohë relativisht shumë të shkurt, numrin e anëtarëve, pritja e cila i bëhet strukturës së lëvizjes për reformën në PD-s gjithandej ka lëviz, këtu duke e përfshi edhe mërgatën ose diasporën, e cila ka qenë ekskomunikuar nga çdo aktivitet deri tani në Maqedoni, ne mendojmë se qytetarët shqiptar e kanë pa, e kanë gjetë alternativën serioze tek e cila kanë kriju besimin dhe më ajo lidhje gradualisht po ndërtohet dhe jam shumë i bindur se kjo lidhje do të kurorëzohet me sukses. Ko ende për platformën... Po, pa tjetër do të rikthejmë një prap platformës dhe në aspekte tjera ju e të mbatë politike. Zotit Dritona, mund të në thoni theksat ma kryesore të cilat do të karakterizojmë platformën zgjedhore Televizjes Besa? Po, Televizja Besa i ofron popullit shqiptar të në Makedoni një platformë politike e cila do tjetë zgjidhe për gjitha problemet e shqiptarëve. Ne kemi vlerësuar se problemet e shqiptareve borojnë nga mënyra se si është ndërtuar ky shtet. Më thonë, kemi të bëjmë me një shtet asimetrik, një shtet ku njëri etnikum dominon edhe i realizon të gjitha politikat e saj dhe tjetër etnikum që janë shqiptaret, vazhdimisht shkelet, vazhdimisht manipulohet dhe në asë një moment nuk mund të realizojnë të drejtat edhe aspiratat e tyre. Duke e ditër edhe duke e parë ndërtimin e këtij shteti, Lëvizja Besa ofron platformën e ridefinimit. Platforma e ridefinimit paraqet një marrëveshje mes dy popujve më të mëdhej, shqiptarëve dhe makedonëve, marrëveshje në të cilën shqiptarët edhe makedonët do të kenë parimin e konsensualitetit në të gjitha vendimarrjet që do ndodhin në këtë shtet. Domethënë, parë deri te parimi i barazis në mes të shqiptarëve dhe makedonëve, prapë neve do të na përsëriten krizat politike të cilat vazhdimisht përsëriten në Republikën e Maqedonisë. Sa dalmi për një krize, vjen kriza tjetër. Dhe kjo është krejtësi rezultat i mënyrës ndërtimit të shtetit, mënyrës asimetrike të ndërtimit të shtetit. Platforma e Lëvizjes Besa i ka dhe prioritetet e saja, duke pas parasysh problemet të cilat i tangojnë popullin shqiptar, ne si prioritetet i kemi para pa ekonominë, e cila është ekonomia e cila po shkon drejt shkatërimit, me një normë të papunësisë dikun 28%, me një normë të varfërisë dikun 40%, gjërat të cilat po e shtim popullin shqiptar që të emigrojnë në vendet e perëndimore. Prioriteti tjetër i Lëvizjes Besa është arsimin. Gjatë gjithë këtyre viteve kemi pasë se si arsimi i shqiptarëve po degradon vazhdimisht, se si nxënësit shqiptar nuk po mund ta përcjellin procesin edukativ arsimor në kushte normale, po ato e bëjnë në kushte shumë të vështira dhe duke i pa gjithë këto probleme, si to prioritete i kemi, domethënë, ekonomin, arsimin edhe shëndetësinë, të cilat janë edhe shtylla shumë të rëndësishme për funksionimin e një shteti. Parimi platforma e Lëvizjes Besa mbështetet në disa parime. Parimi i parë është parimi i shprehjes së lirë të mendimit. Parimi i dytë është parimi i barazis, i tretë është parimi i drejtësisë dhe i katërt parim kryesor është parimi i luftës së ashpër kundër korrupsionit. Me këto parime është ndërtuar edhe platforma e Lëvizjes Besa, por në këtë frymë do ndërtohet edhe programi zgjedhor i Lëvizjes Besa. Ky program zgjedhor nuk do të jetë vetëm listë dëshirash, të cilat i ka Lëvizja Besa, nuk do të jetë listë dëshirash sikur që kanë funksionuar deri tash te partitë politike. Kam paraqit programet ndryshme, projekte ndryshme të cilat asnjëherë nuk e kanë gjetë realizimin e tyre, po ajo që shënohet në programin e Lëvizjes Besa, ajo me siguri se do të realizohet. Do të thonë, ka dallim të premtojsh se do të realizosh diçka dhe ka dallim të japësh besën popullit se do të realizosh një premtim të caktuar. Drejton, shumë shkurt më intereson, shumë më mirë përmendet se nuk është kjo një listë dëshirash vetëm që të figurojë në letër, po ajo duhet të realizohet edhe në praktikë. Në takimet e gjertanishme që keni pas me qytetarët, në takimet e drejt për drejta, por jo dhe në takimet e radha që i keni me ndërkomtarët.
sidomos kur bëhet për këto kërkesa pak më të mëdha kur bëhet për ridefinimin e funksionimit juridik të shtetit. Si elektorati e akcepton këtë letë, e mbështet këtë ide tuaj, ju jep përkrahje në këto, apo është diçka e panjore, pa kafshme, pa prekshme? Platforma e ridefinimit e kemi paraqitë edhe para elektoratit në gjitha qytetet më të mëdha të Maqedonisë ku banojnë shqiptarët dhe është pritur shumë mirë nga ana e banorëve. Platforma e ridefinimit është diçka e paqetërsueshme që ky shtet të filloj edhe të zhvillohet normalisht, që kishte të mos prodhoj më kriza politike si kurse ka përduar dheri tash. Pra ndaj e shohim shumë të rëndësishme platforme e definimit edhe e shohim se diçka jetike për funksionimin normal të shtetit. Në rase nuk ndodh kjo, prap neve do të na përsëriten kriza të vazhdushme politike edhe këto kriza të vazhdushme politike dhe me thonë sjellin dheri të probleme të shumëta, probleme të mos funksionimit të ekonomisë së shtetit, probleme arsimore, probleme kulturore e kështu me radhë. Me platformën e ridefinimit, gjitha këto probleme do të jenë kaluar. Kjo është një marrëveshje shumë gentlemane e cila do të realizohet jo në kushte të presionit, po thjesht do të realizohet në kushte paqe, si një marrëveshje mes dy popujve më të mëdhej, shqiptarëve dhe maqedonëve, të cilët njëherë përgjithmonë t'i lajmë anësh të gjitha problemet që kemi pas edhe ta trasojmë rrugën drejt antarësimit të Maqedonisë në rrugën euroatlantike, domethënë. Dhe në rast se nuk ndodh platforma e definimit, prapë do të na përsëriten të problemet e njëjta. Deshtave të mëdha diçka shtoj sa i përket programeve zgjedhore. Kolegu i nderuar përmendi transparencën edhe përmendi llogaridhënien. Ne deri tash sa i përket transparencës, për shembull Bashkimi Demokratik për Integrim ka pas platformë zgjedhore në vitin 2014, mirë po tash nuk mund ta gjejmë askund atë platformë, sepse aty kemi pas projekte të cilat kanë pas afat realizimit, edhe projekte të cilat ende nuk janë realizuar deri sot. Llogaridhënia, ne deri tash nuk kemi parë asnjë ministër të Bashkimit Demokratik për Integrim për gjithë ato projekte të cilat i kanë premtuar dhe nuk i kanë realizuar të jap llogari. Të japësh llogari do të thotë të japësh dorëheqje për gjithë ato dështime që i ke pasur. Deri tash këto punë do me thonë nuk kemi qenë gjenje të shohim. Lëvizja Besa, përveç se ka qenë transparente dheri tash në funksionimin e saj, ne e garantojmë popullin se si cili projekt i cili paraqitet në platformën tonë edhe në programin tonë zgjedhor, do të ketë afat realizimi. Dhe nëse kjo projekt nuk realizohet brenda ati afati, pa tjetër që ai i cili e ka marrë përsi për të realizohet këtë projekt, do t'jape përgjegjësi para popullit dhe do t'jape dorëheqje. Kjo është ajo dallimi. Si Albert, është e vërtet kjo se ju nuk jepni llogaridhënie para elektoratit, para qytetarit, apo... Jo, fillimisht, edhe pse të ri për nga mosha, po politikën e kemi për cilë në vazhdimësi, që në kohën kur në spektrin politik në Maqedoni, në kampin politik shqiptar, kanë vepru Partia për Prosperitet Demokratik dhe Partia Demokratike Shqiptare, e më pas edhe shumë parti tjera, dhe kemi pas rastin të dëgjojmë shpesher ide të mëdha nga parti minore, dvogla, të cilët janë themelu vetëm për një sfidë caktuar elektorale dhe pas debaklit përjetuar në atë sfidë elektorale, janë shuar e nuk ekzistojnë. Nuk është e vërtetë se Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ka dhënë llogari. Bashkimi Demokratik për Integrim ka pas platformën në zgjedhjet parlamentare të vitit 2014. Ajo platformë është distribuar tek të gjithë qytetarët e interesuar. Aktivitetet e fundme të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe të vetë shtabit qendror zgjedhor kanë pas për synim që t'jepet llogari për projektet e realizuara, në më tepër qytete, unë e potencova dhe pak më herë, në më tepër qytete kemi organizuar takime me qytetar, takime edhe masovike, ku është prezentuar ajo që është realizuar në tërsi dhe ku është prezentuar ajo që është në realizim e sipër për shkak se mandati na ka filluar më vitin 2014, ndërsa ne për momentin po flasim, jemi në vitin 2016. Dhe si mund të jepë dorëheqje një ministër se u potencua në arsim kemi degradim total, kur në arsim Bashkimi Demokratik për Integrim qëndron në pozitët më të forta. Ne mos të harrojmë se
para vitit 2001, shumë qytete, si Kumanova, ne jemi balafaqu me problemet më dha arsimore, duke mos pas edhe arsim të mesëm në gjuhën Shqipe. Sot kemi Universitetin e Tetovës, e cila mban vullën e Bashkimit Demokratik për Integrim, vullën e Ali Ahmetit. Ne sot Universitetit Tetovës ja kemi dhënë buxhet rekord që asë një herë më para, asë kush se ka pasë. Ne Universitetit Tetovës i kemi dhënë objekt politikat vizionare të Bashkimit Demokratik për Integrim, i kanë mundësu që të ketë objekt që është konkurent, jo në Maqedoni, po është në rajon. Ne arsimin si përor në gjuhën Shqipe e kemi vazhdimisht e kemi ndihmuar në përmjet asistencës dhe mbështetjeve financiare përfshirë edhe Universitetin e Evropës Juglindore si universitet i dytë në të cilën zhvillohet mësimi në gjuhën Shqipe. Dhe përderisa për Universitetin e Tetovës në të kaluarën, është janë organizuar protesta, është derdhur gjak, kemi dëshmor të rënë për këtë universitet. Ali Ahmeti dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, pa kur një farë proteste, duke pas parasysh se është kërkes imanente e qytetarve shqiptarë të Maqedonisë, në qendrën e këti shteti, në Shkup themeloi Universitetin e dytë shtetëror në gjuhën Shqipe. E si mund themi, tash si mund kërkojmë në dorheqe nga një ministër i këtill, apo si mund të heqim dorë nga politikat e këtilla, të cilet janë mjaft vizionare dhe mjaft në favor të qytetarëve shqiptarë të Republikës Maqedonisë. U përmend edhe ekonomia, që kemi rënim total e kështu me radhë. Qytetarët shqiptarë, unë mendoj se vlerësojnë Bashkimin Demokratik për Integrim, se ka krijuar një klim pozitive për biznesit. Sot Bashkimi Demokratik për Integrim nuk zbaton masat dhunshme i jashtë ligjore ndaj bizneseve, duke ja vështirësuar punën atyre. Por është munduar duke krijuar infrastruktur ligjore, infrastruktur juridike, të krijoj klim të përshtatshme që biznesi shqiptar të zhvillohet. Prandaj edhe takimet ndryshme zhvillohen me grupet caktuara të interesit, me odët ekonomike, veçanërisht me odën ekonomike të Maqedonisë veri perëndimore dhe asociacione tjera të bizneseve me kusht edhe me qëllim, me objektiv, me synim që përmirësohet edhe më tutje klima e biznesit. Zotë Rimi, po këtu në sferën e juaj, që ka të do të atalon të platformën të në aspektin ekonomik? Kretë janë sfera tona, sepse ne sigurisht përfaqësojmë subjektet që jemi këtu, po jo për ta kundështu arbrin, po për ti kristalizu disa elemente që qytetari ta ketë më të qartë situatën. Fatkeqësisht u shpërmend, do më thonë, arsimi si pika më e fortë në Bashkimit Demokratik për Integrim, investimet e tjere qirë, unë do të kisha thonë, fatkeqësisht, Bashkimi Demokratik për Integrim, pikërisht në sferën e arsimit dhe në sferën e ekonomisë çalojnë. Nëse më lejoni, 2 minuta, do të mundohem 1 minutë shkurt, që të jap argumente se pse e kam këtë bindje. Fatos, Bashkimi Demokratik për Integrim ka pas 3 ministra të ekonomisë. 3 ministra të ekonomisë. Gjatë kësaj kohe, janë hapë zona të lira ekonomike që nuk pëjdim sa. Gjatë kësaj kohe, ka afër 3 miliard euro investimit të huja direkte. Asnjë investim, asnjë subjekt ekonomik nuk ka investu në vizet shqiptare. Për kontrazi, që qeveri dhe këto përfaqësues, komunën e Likovës e kanë përkufizu si zonë të rrezikshme për investime. Do të thotë kjo është një dhurat. 50.000 të punësuar, si pas deklarimeve zyrtare, qeverisë dhe të bëdis, janë në për zonat e lira ekonomike. Unë du të e kshalut, kush do qoftë përfaqësues si Bashkimi Demokratik për Integrim, ne dalim me një listing dhe ne të tregojë se sa shqiptarë janë të punësuar në këtë zonë. Diskriminimi i tjetër, i cili bëhet ndaj zonave të lira ekonomike, është, ekziston vetëm një zonë e lira ekonomike në Tetovë. Kjo zonë dallon shumë prej zonave tjera. Zonat e tjera të lira ekonomike, të gjitha investimet infrastrukturore, para pregaditjet e tjera, i bën qeveria me mjetet buxhetore.
në zonën e lirë ekonomike në Tetov, është stili public-private partnership, partneriteti publiko-privat, që nënkupton, shteti nuk përzihet, nuk investon. Të gjitha investimet janë të personit, të subjektit privat, që e ka ble zonën e lirë ekonomike, dhe kjo pun ishte edhe subjekt i përgjimeve, nështë ju kujtohet, i keni bisedat mes akterve që kanë janë morë me problematikën e caktume. E dyta, aktiviteti ekonomik, me qenë se u përmend. Bashkimi Demokratik për Integrim, prej vitit 2008 e këndej, menaxhon buxhete publike në vlerë parafërsisht 30 miliardë euro. Parafërsisht 30 miliardë euro. Jeta e cilit shqiptar kanë ndryshu për të mirë me këto 30 miliardë euro, përjashto jetën e funksionarëve të Bashkimit Demokratik për Integrim. Gjatë kësaj periudhe, me këto buxhete të realizuara, ka pas çdo vit prej 250 deri në 300 milion euro investime kapitale. Investime kapitale. Të natyrave të ndryshme nuk po du me hi për shkak të kohës analizën e kualitetit dhe nivelin e realizimit të investimeve kapitale. Gjatë kësaj periudhe, Bashkimi Demokratik për Integrim, me votat e veta, së bashku me Vëmëron, kanë realizu projekt 1 miliard euro në 1 kilometër katror, projekti i ashtu quhet të Shkupi 2014, ndërsa përfaqësuesit e Bashkimit Demokratik për Integrim dalin edhe fotografohen i promovojnë kontat e bërllogit në qarshinë e Shkupit ku pihet çaj. Ktu ka disparitet shumë të madh dhe diskriminim shumë të madh të planifikuar ekonomik mes asaj pjese dhe kësaj pjese. Natyrisht se sa i takon sferës së biznesit, sferës së ekonomisë. E keni edhe në raportin e progresit, ku bëhen edhe vërejtje, ku bëhen vërejtje, sa i takon zërit buxhetor mallra dhe shërbime. Atë janë mallra dhe shërbime të cilat qeveria i kërkon, del në treg dhe i kërkon nga subjekte që është publike, që është private, po në të shumicën e rasteve, ofertuesit janë edhe privat. Do ta kisha pyet përfaqësuesin e BDI se sa subjekte ekonomike kanë përfituar nga këto furnizime që jabë, sa subjekte ekonomike shqiptare kanë përfituar. Çka ju do të ndryshonin në platformën e ju zgjedhore si LRPDSH? Absolutisht. Që këto të mos të ndodhin nëse vlerësoni se të tira janë situata. Alfa dhe omega. Çka do të jetë ndryshe? Alfa dhe omega. E klimës së favorshme të biznesit është respektimi i shtetit të së drejtës dhe respektimi i ligjit. Eliminimi i favoreve mbi bazat të përkatësisë grupore, të përkatësisë klanore, të përkatësisë partijake, kështu më radhë. Ne një ndër masat që e kemi planifikuar për shembull, sa i takon zonave të lira ekonomike, se tash nuk kemi mundësinë për ta elaboruar programin ekonomik, duhet një emision i tërë. Është për shembull propozimi i partisë tonë që të gjitha lehtësimet tatimore që vlejnë për zonat e lira industriale, le vlen edhe për komunat. Pse ti sankcionojmë, pse t'u amorim të drejtën edhe kryetarëve të komunave, edhe përfaqësuesve të komunave, që të hipin aeroplanit edhe të shkojnë kërkojnë investitor. Ne, shoqëri Zotit, kemi shqiptar tash të pasur në përbotën perëndimore, kam rrit gjenerata e dytë, kam rrit gjenerata e tretë dhe nuk ka shumë problem ato shqiptar 2-3 vet me u grumbullu, edhe më mbledh 1 milion ose 2 milion euro, edhe ofroja aftë lehtësira tatimore, rregulloja infrastrukturën, edhe ato vinë edhe e aktivizojnë kapitalin e vetë në komunat të cilat ju kryojnë kushtet. Politikat ekonomike, para së gjithash, duhet qenë kualitative. Politikat ekonomike duhet të jenë të ndershme, politikat ekonomike duhet të jenë transparente, dhe politikat ekonomike duhet të jenë të bazuara në realitet. Jo politika ekonomike a faqshkurte të cilat janë për një përdorim, për ciklet caktume zgjedhore. Unë të kësha pitë shokun tim, Arbrin. Apo ju shkon puna në minierën e Lojanit? Se e keni pas premtu, dhe ta qenë në minierën. Janë këto politika jo të ndershme që premtuohen para zgjedhjeve dhe këto sofistikime të panevojshme. Këto sofistikime të panevojshme nuk e mbulojnë dështimin. Fatmirësisht, qytetarët e kanë hetu dhe e kanë identifiku sakt problemin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Në fillim bisedës, kur i fillova me grupe që formale, nuk është kot dhe nuk është rastësisht. Ato grupe e formale, i zhvendosin prioritetet qeverisë. Të gjitha energjitë e tyre fokusohen në mbrojtjen e grupeve e formale. Ndërsa ne e dim
fatos nga literatura filozofike jashtë profesionit tim që dallimi mes një intelektuali dhe dallimi në mes një politikani është se politikani ka kapacitet vendimmarrës dhe ka guxim për të marrë përgjegjësi. Ndërsa politikanët mes veti dallohen mbi bazën e përcaktimit të prioriteteve. Kështu Zotën e Dhar Bërxhaferi definon politikën, thot politika është përcaktimi i prioriteteve. Mbi bazën e asaj që kemi pa deri tani, fatkeqësisht, prioritetet e kësaj strukture, kësaj garniture udhëheqëse kanë qenë të defokusuara, kanë qenë të defokusuara dhe kanë qenë të orientuara sigurisht në ato grupe që formale që e qenë. Sa i takon arsimit, sa i takon arsimit, shkurt edhe për e përfundojnë. Bashkimi Demokratik për Integrim ka disperzu paralelen shkup të universitetit të Tovës që ne nuk mund me gjithë ku ashtë, dikon shkollë fillore. Partneri këtyre koalicionit ka hapë komplet universitet në Shtip. BD-ja ka disperzu paralele në Strug ose në Dibër, partneri i koalicionit ka hapë Sveti Apostol Pavle komplet universitet në Nohër. Nëse analizohen investimet në arsim tek shqiptarët edhe investimet në arsim tek maqedonët, shifrat janë trishtuese. Fatmirësisht ne tutra që jemi të Kumanovës dhe në fillim bisedës para se me fillu si ajgare, unë thashë unë ketë nuk e shofë si handicap, për kundra zi ketë prezencë të kumanovarëve këtu, unë e shofë si përfarsi, përparsi. Pse përparsi? Sepse realiteti është vesh një fatos. Nuk ka dy realitete, realiteti e një. Ajde të analizojmë gjendje në arsimit shqiptarëve në Kumanov. Të analizojmë gjendje në shkollave fillore, të analizojmë gjendje në shkollave të mesme. Nëse ka nevoj, të analizojmë edhe me metra katëror, ashtu si shbohet analiza në kuadër të bashkimit evropian për standardin e nxënësve dhe për standardin studentor. Ki shkollë fillore në Kumanov 1500 nxënësë, e ki shkollën tjetër fillore në gjithë me gjuhën maqedone me 100 nxënësë. Nuk janë gjendje një katë, nuk janë gjendje tri paralele mimur. Shkollat e mesme në Kumanov janë në gjendje mizerable, janë në gjendje katastrofale. I kanë fut midis qytetit të tregu, nuk i punëgjan shkollës. Konsideroj se nuk është mirë që me sofistikime tentohet që të manipulohet opinioni, po përsëris prapë, e mira ma e madhe, e kretë kësaj situatë, është se populata e ka dëshifru sakt problemin, populata e ka identifiku sakt problemin, dhe jam i bindur se populata këtë betejë që e ka me vetë vetën, do të fitoj dhe do dalim nga ki. Son, do dalim dhe ty, po se ishin disa akuzat të drejtuara drejt për drejt e... Jo, ndaj janë subjektit politikë. Se u përmend politikat arsimore dhe qyteti prej nga ne vi, sot fatmirësisht nga viti 2008, prej se Bashkimi Demokratik për Integrim është pjesë e qeverisjes, Kumanova ka fakultetin për administratë biznesi. Dhe ky fakultet në Kumanov disponon nësot me objekt mirëfilt dinjitos për zhvilluar studimet, arsimit lartë. Ndërsa ne, dy bashkëbiseduesit e me këtu e din, deri para luftës 2001-shit, deri para luftës u dhequr nga Ali Ahmeti, ne kemi pas probleme me arsimin e mesëm në gjuhën Shqipe, në Kumanov, dhe jo, vetëm Kumanov, dhe gjitha viset shqiptare në Maqedoni. Sot kemi fakultet, themelum me ligjë, sjellur nga organi ligjdhënës, nga Kuvendi i Republikës Maqedonisë dhe me objekt i cili është dinjitos për studimet në arsimin shqip. Tjetra, sa i përket komunës Kumanovës dhe Likovës në përgjithësi, sa ka bërë Bashkimi Demokratik për Integrim, sa kanë bërë parti tjera politik. Unë nuk i referohem shumë të kaluarës, se në qofë se si Bashkim Demokratik për Integrim tentojmë të mathemi me oponentët politik, atëherë ne do të qalojmë edhe nuk do të mund të hecim për para. Po më kujtohet, kur isha student, në kohën e studimeve, diku vitit 2006-2007, kur Partia Demokratike Shqiptare pa drejtësisht u fut në qeveri pa e pasur legitimitetin e shqiptarve, dhe njëri prej mësafirve aty që vinte nga vendi ynë, e pyet i zotin Thaçi, Zoti tha që ju e një pjesë e qeverisë, tha që ka do të bëni për Likovën dhe për Kumanovën, tha ju i kene dhënë vota me bollëk Ali Ahmetit, mbajnë Ali Ahmetin dhe ne nuk do të investojmë. Andej, po e parafrazoj. Dërsa, në që se hime projekte konkrete, po
për Likovën, se çka është bë. Pikëspari... Dhe së tregojnë e keni ujë me pi. Gjatë këtu deshat ndalën, pikërisht, fillimisht, ndërtimi sistemit për furnizim me ujë për pije në komunën Likovës. Kostoja këti projekti është 959.350 euro. Është në realizim... Jo, tregojnë që ka realizu që 15 vjetë. Jo, që ka do të realizosh? Në realizim... Tregojnë që ka ke realizu, po, 100 vjetë kërkush, për shtetë s'ka nejtë. Tregojnë për 15 vjetë që ka ke realizu edhe unë shpulli. Pa tjetë. Ndërtimi i kanalizimit të ujrave të zeza në hotel komuna e Likovës. Kostoja projektit 48.780 euro. Tjetër. Ndërtimi i rrugës rajonale Opoj Bellanoc Stanqeç. 6.1 milion. 6.7 milion euro. Ok, ka bo. Po, gjertë tash janë realizuar 47% punimeve. Ngecjet eventuale, realizusit kanë marë për si për të i kalojnë me përshpejtim punimeve me fillimin e sezonit të rinë ndërtimit. Pritet që rrugat përfundojnë në pjesën e dytë të këti vitë. Sa i përket pikës kufitare, Bellanoc Stanqeç, më duhet të kësoj se vlera e këti projekti është 1.200.000 euro, projekti pritet realizohet me IPA fondet. Po, më ka keni premtuar shumë më parë, shumë më herë dhe ende nuk është i realizuar, pa të keqësisht. IPA fondet. Shikoni, kur është bashkimi demokratik për integrim, nuk kanë faj grupet caktuare, kategorit caktuare qytetarëve të cilët theksojnë se mundet edhe ma mirë. Edhe me të vërtet, mundet edhe ma mirë. Por kur është ndë një oponent i yni politik në qeverisje, grupet caktuare qytetarëve thotë jemi mirë, se mundemi edhe më keqë. A, ne jemi dëshmitar se kur s'ka qenë bashkimi demokratik për integrim në pushtet, kemi pas zgjedhje të kriminalizume. Kemi pas dëvrar në ato zgjedhje. Zgjedhje të kriminalizume kemi ende? Zgjedhje të kriminalizume me humbje të jetrave të njerëzve, me plagosje, me haraç të ushtruar dhunshëm bi bizneset. Pra ndaj fola pak më herët për klim, biznesit, për funksionim të lirë. Pa nuk i thuz, zgjedhje të kriminalizume, kesh përdorimi 500.000 votave. Jo lutem. 500.000 vota janë... Këto deklaratët e jua janë pa ushalla dhe pa bazumë. Komisioni shtetëror zgjedhor. Më thuni, qëka thot Komisioni shtetëror zgjedhor lidhë? Thot që janë 500.000 vota kontestushme. Po, edhe... A janë të shifër shumë e madhe. Këto vota i keni keqë përdor, BDI-ja bashkë me vëmërojen. Jo, në rrasë ta që marmi edhe analizojmë BDI-ja dhe vëmëroja, mund lirisht konstatojmë se nuk ka dhe legitimitet. Për të përfacu asë Makedon të asë Shqiptar. E ju keni legitimitet që asë njëherë s'keni dalë para popullit. Ne do të dalëmi para popullit dhe do e shqipë se qëfar legitimitetit do të marim. Po, do të shohim si qdo herë ka pasur kështu parti politike, si qështë e juja, si qështë e juja gjdo herë. Ka qenë edhe demokracia e re, edhe partia për prosperitet demokratit, elektorale formohen pas përfundimit, pas debaklit që ata e kanë përjetuar besoj së dhe ju dhe ta përjetoni. Jo, unë jam i sigurt sa është gënjimi i madh të shqiptarët, jam i sigurt në fitoren e Lëvizjes Besa. Ju për 15 vite. Po, a mund pa të dhunë të kuadron zhgënjimi, unë kuptoj se interesat e popullit shqiptar nuk janë të realizuara në tërsi. Edhe Zoti Ahmeti thekson se çdo ditë cilën e njësë si kur t'ja filloj për nga filimi. Se kërkesat e shqiptarve evolojnë, shëqëria ndryshon, kërkesat ndryshojnë, pra ndaj edhe ne jemi në hap me kërkesat e shqiptarve, pra ndaj ju bëjmë thire e shqiptarve të bashkë hartojmë program zgjedhor, sa e program zgjedhor Bashkimi Demokratik për Integrim ka instalu praktikë të rëndësishme. Programin e vetë zgjedhor e bën program qeverisës. Program qeverisës. Ndërsa ju nuk spjeguat për i definimin, ju lutem, si do ta, si shpjegoni koncept. Vetëm nga se fillojnë. Unë du dëgjoj për juve. Qka në kupton me ridefinim? Ridefinim qytetit. Po, një marveshje, si do të realizojmë? Do të realizojmë, do të insistojmë që të realizohet duke
filluar nga ndryshimi i kushtetutës. Ne do të njësojmë ndryshime kushtetuese, të cilat shqiptarët do t'i bëjnë popull të barabartë me makedonëse, sepse kjo është burimi i problemeve. Shqiptarët në asnjë moment nuk janë gjetë të barabartë me makedonësit. Shqiptarët çdo herë kanë ndjerë veten si qytetarë të rendit ditë. Shqiptarët çdo herë janë keqpërdor nga ana e partive shqiptare të cilat kanë qeverisë. Si do të realizoni ndryshimet kushtetuese? Ndryshime kushtetuese. Si do të realizoni? Duke i fituar. Jam shumë kurioztar ta di se si do të bëjnë. Se për ndryshimet kushtetuese ju e dini se procedura cila është? E di që është procedura. Ordoni sqegomani si mund. Ne do të fitojmë zgjedhjet bindshëm edhe bashkërisht me partnerin e arshëm të koalicionit. Makedonas, ne me çdo kusht do tentojmë që të iniciojmë ndryshime kushtetuese edhe i garantojmë popullit shqiptar se prej këtyre iniciimeve të këtyre ndryshimeve kushtetuese nuk do të jetë kimë dorë asë njëherë dheri sa të realizojmë të qështje. Ta shdalë pak sa i përket... Jo, se vetët edhe potë edhe të ekonomia. Qka konkretisht... Ju lutëm fato se nuk e spjegum. E spjegova shumë një. E spjegum se për ato të cilët dëshirojnë të kuptojnë ashtë shumë e qartë. Për ndryshimet kushtetuese nevojitët një shumice kualifikume. Nevojitët edhe njerës... Si mundet lëvizja Besa, shumë lehtë për me inicu ata gjerë po flasin do të bëjnë të ndryshime nëse fitojnë se kuptojnë në opozitë fitojnë e kemi të sigur se e përket zhgënjimeve që i kanë shqiptarët shumë thjesht do të bëjnë ne kemi njerës të cilët për asë një qmim nuk e shesin interesin e popullit shqiptarët si që ka bërë këta bashkimi demokratik për integrim vite me rallë herën e fundit i shqitën gjitha intereset e shqiptarëve duke i premtu shqiptarëve se do të na çojnë në NATO edhe në Bashkimin Evropian. A jemi tash NATO në Bashkimin Evropian. Shqiptarët po shkojnë NATO edhe në BE duke emigru, duke lëshuar vendin. Po marr rolin e arbitrit, por kaj nuk varet vetëm nga BD-ja sa do të jemi në NATO dhe për këtë arsye këto për arsye banale çdo herë i shesin interesat e popullit shqiptar. Lidha pak me temën e ekonomisë, sepse pat lavdrata se Bashkimi Demokratik paska ndiku diçka sa i përket aspektit ekonomik. Unë e pata rasin edhe ta lexoj pak platformën ekonomike të Bashkimit për Integrim, dhe aty nuk pash asgjë tjetër, vetëm se platformë 2014 që sot e gjen kurkun, të cilën nuk e ke realizuar. Po është sekretetror ajo. Është do të thonë pas ke ndurtuar ja kana. Po hynin në veçfaqen e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe shit nja mund ta gjej. E di pse po reagoj, se thave s'mund ta gjej. Ta përfundoj. Qytetja pas ke ndurtuar, unë dëgjova, lutem edhe ti. Po, jam kurioztar, hajde. Te platforma e Bashkimit Demokratik për Integrim nuk mund të gjesh asgjë tjetër për se një përshkrim të situatës ekonomike. As një zgjidhjet vetme nuk e kanë dhënë se si do të mund të përmisohet ekonomia e Makedonisë. Të arsimi, pa të shumë lavdrata se këto pas kanë punu në arsim, nuk pas ka pas shkolla të mesme në gjuhën Shqipe, po sot duhet të dim se midis Shajirit, ku shumica e popullatës është shqiptare, kemi nxënës shqiptar të cilat mësojnë në gjuhën Makedone. E zhvillojnë procesin edukativ arsimor. Është e vërtet, kjo është mëse e vërtet. Se s'ka shkolla Shqipe, po do me thonë, a? është shkollë Shqipe, nxënësit e ndjekin procesin arsimor në gjuhën Makedone. Kjo është diçka katastrofale. Në për shkolla Shqipe... Se keni fjale për shkollë në arsini e Jovko, ajo të akon komunës Butirit, kjo që ajinit. Kemi edhe... Në teritor të komunës tjetë. Edhe në Cvetan Dimov, kanë nxënës shqiptarë që ndjekin mësimin në gjuhën Makedone. Ati legjeraj vetë une edhe e di se si janë situata. Sa i përket problemeve që janë arsimore, nxënësit shqiptarë sot janë të detyruar të mësojnë në kushte mizore, si rezultat i asaj se qeveria nuk është marrë me përmirësimin e kushteve të këtyre nxënësve, po është marrë me programet të Cambridge-it, do të realizojë programe evropiane, a kushtet në të cilat zhvillohet procesi arsimor i kemi kushte afrikane. Kemi shkolla në të cilat brenda asaj klase bjeshi, i ka pshivi nxënësit. Logaritni, vetëm ta mirëni edhe të vini të vizitoni shkolla shqiptare në Kumanov, do të merroni se qëfar kushte mësojnë nxënësit shqiptare në Kumanov. Shkolla e Qerkezit ka munges të ngrohjes, nxënësit shkojnë atje për zhvillu mësim, a nuk e kanë kushtin elementar, nuk mund përqendrohen të mësimi, sepse nuk kanë ngrohje gjatë stinës e dimrit. Shkolla, kemi shumë shkolla të mesme të cilat ende nuk janë pavarësu nga shkollat Makedone. Nëse një nxënës do të dëshiron të marrë një vërtetim se është nxënës i rregullt të asaj shkolle, do duhet shkoje të shkolla A Makedone, për të nxjerrë atë vërtetimin. E vetmja shkollë që është pavarësu është gjimnazi, edhe ki gjimnazi dhe gjitha shkollat e mesme në Kumanov funksionojnë në kushte mizore. I pavarësoj lëvizja Besa. Nuk i ka pavarësu asë kush, si keni pavarësu asë ju. Ju nuk mund të akazoni lëvizjën Besa, vetëm pak. Neve në kara hisë që me qenë bashkë qeverisje,
kur është bën pavarësimi i këtyre shkollave. Ju na ta përfundoj. Ju s'keni ekzistuar në sekondë politike. Ju nuk mund ta dëgjoni televizion Besa. Ju ndoshta çysh. Televizia Besa nuk e ka një ditë në qeveri të kaluar. Ajo i keni 15 vite në qeveri të kaluar. Për këto 15 vite e keni sjell vendin këtë gjendje ku është. Vetë pranove në fillim se vendi është në një krizë politike. Po. Këtë krizë politike mos e solli Lëvizja Besa. Po e solli VMR-ja me Bashkimin Demokratik për Integrim. Duke mbajt zgjedhje të manipuluara, zgjedhje kriminale, duke i vjedh votat, duke manipulu, duke shantazhu, duke kërcënuar. Dritan, si do t'i luftoni gjitha këto dukuri që sipas juve janë negative dhe si do t'i... Unë ju garantoj se marrën e Lëvizjes Besa në qeveri, puna e parë ose e mira e parë që do ta ndjejnë shqiptarët tash liria. Ne do t'lirohemi për gjithë këto represioneve të cilat i ka instaluar ky pushtet. Ky pushtet i cili që 15 vite është duke torturuar popullin shqiptar, është duke manipuluar me popullin shqiptar, edhe në asnjë moment nuk është duke i realizuar ato të cilat i premtojmë gjatë fuqatave zgjedhore. Programet zgjedhore të Bashkimit Demokratik për Integrim vlejnë vetëm sa të mbarojë fushata. Po mbarojë fushata, ato harrojnë edhe popullin, harrojnë edhe se çka i kanë premtuar popullit, po vetëm përqendrohen në ato të cilin e kanë më të rëndësishme, punën e tenderave. Kjo është ajo diçka esenciale për Bashkimin Demokratik të Integrimit. Duhet të drejtë për drejta, na më zotëriel miu pak anët, vetëm dhe të replikon dhe pasaj të të... Unë në vetëm të gjylute ma shkurë se më vesh kemë radhe nga fundi i emisionit. Do me thonë, u dhe thanë fjallë të cilët nuk kanë mbules, edhe pa vërtetat shumë të, Bashkimin Demokratik për Integrim logarin dhënjen e vetë, po e bën bas platformës të cilën dritoni e paska dhe në shtëpi, kur ka dhënë llogarin do një ministri Bashkimit Demokratik për Integrim. Çmendon ti? Një rast për mend. Çmendon me llogari? Ti jep dorë. Mendoj se ti jep dorë se ai do të realizojë ademi se po themelon universitet midis Shkupit. Jo pse ka degraduar shimin shqip. Po jep, pse po jep dy fakultete plus universitetit. Ju shpeshë përmendni, ju shpeshë përmendni strategjinë. Universiteti Tetovës po jep konvikte. Strategjia e vetë mendim që e ka pas BDI-ja ka qenë degradimi i shimin shqip. Kjo ka ndodhur. Si ti jep dorë heq Abdulaqim Ademi këtu? Për shkak suksese. Falë, u përmend edhe bagashi i njerëzve të cilët përfajtësën Besa. Unë jam kureshtar për vetë, se ato janë pa njëshëm. Për mu edhe për rethin ku jetojmë ne. Cili është bagashi i tyre? Qka kanë bë ata për çështjen shqiptare, të cilët pas kanë bagasht pa kontestushëm, e që mund të sfidojnë leadershipin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Ku ishin ata në proceset më të rëndësishme kur kaluan shqiptarët? Ku ishin ata në vitin 1981? Ku ishin ata në 1993-shën kur në kollaret Kërçovës u themelu ushtria qlirimtare e Kosovës? Ku ishin ata në 1997-ën, 98-ën, 99-ën në Kosovë? Ku ishin ata në vitin 2001 kur gjithë ato që i përmendet ata kanë qenë prezant. Gjithë shqiptarët, po ndoshta ka mund të jetë dënjoni prezant. Të lutem, drejtë. Lutem, edhe Bilal Kasami, lideri jot, ka qenë i 13 në listën e Bashkimit Demokratik ka qenë kuaj kur e ka pasë Bashkimi Demokratik ka leju për ulës e ka lëshuar vetëm shpjegojmë vetëm shkurt edhe një fjali edhe shpjegojmë vetëm shpjegojmë ata kanë mund të jenë pjesë ndonjëri prej tyre. Mund, se pra, unë nuk e njoh për vete. Pra ndaj kërkova, ti të mi spjegosh se qëfar bagashi pa, qëfar bagashi pa kontestushëm. Por, këto procese i ka udhëheq leadershipi i Bashkimit Demokratik për Integrim. I ka udhëheq Ali Ahmeti. Se zotri Elmi, unë vet pak anës, unë i dhasë për shak ishte akullat të drejtë. Unë zotri... Ani përshova pak. Kërkojmë falë. Arbër, në dëgja. Nuk ka nevoj të personalizojmë sendet dhe të morëme si atak dhe gja. Ne po flasim për gjengjen për ndryshimin e pozitës të shqiptarve në përgjithësi. Për gjengjen e pak lakmushme në të cilën gjendet shqiptarët. Shqiptarja me dhe unë edhe ti edhe dritoni, nëse bëhet mirë për gjithë. Neve në pengon shumë pozita inferiore e përfaqësuesve tonë në qeveri. Se shqive, në momentin kër bosh minister, pavarësisht se të kanë votuar ti ministër edhe jem, se vendimet e tua më tangojnë edhe mua. Gjë e cila nuk është momentalisht. Marrëveshja jote politike me partnerin e koalicionit më tangon edhe mua. Sa i takon pozitave inferiore ose superiore të partnerit shqiptar në qeveri. Unë në përgatitje sipër, pak a shumë për emisionin, hyna në
dhe faqen e Ministrisë së Transportit dhe Lidhjeve. Ministri përmes së cilës realizohen numri më i madh i projekteve infrastrukturore. Edhe e pash programin. Programi është në faqe, çdo njëri prej neve mund me pa. Edhe i kije programet e infrastrukturës rrogore, programet e infrastrukturës hekurudhore, programet e komunikacionit ajeror, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Fatos për infrastrukturën rrogore, për infrastrukturën rrogore. Janë vetëm dy projekte, kushtimisht tonë në zonat shqiptare. Është projekti famos, 13 km asfalt, Shkup-Blac, i cili shkruan do të realizohet përmes partneritetit publiko-privat. Dhe autostrada Kërçov-Gostivarë, e cila po ashtu shkruan se do të realizohet përmes partneritetit publiko-privat. Këto janë dy projekte që kushtimisht thonë në trevat shqiptare dhe për të cilat nuk parashifet mjetet buxhetore. Po nëse gjojmë dhe një investitor të huaj i cili është interesuar për të ndërtuar rrugën dhe pastaj përmes pagesave rrugore t'i kthej parat e veta. Të gjitha projektet tjera, 50, 60, multimilionçe, apo janë me financim buxhetor. Problemi kryesor me të cilët ballafaqohemi ne në aspektin infrastrukturor, unë do të kisha thënë që janë projekte strategjike, projekte të një rëndësie të veçantë, të cilat kërkojnë kohë më gjatë të realizimit, kërkojnë mjete më të mëdha investive dhe koha e kthimit të investimeve po ashtu është më e madhe. Po këto janë projekte strategjike. Këto janë damar kapilar kryesor, të cilat i lidhin trevat. Apo, vetë ta përfundoja prapa. Shifshandov. Fillon autostrada Miladinovci Shtip. Është një organizat Finance Think, ka bo sot gjë ka publiku, cost-benefit analizën, vlerësimin e këti projekti, edhe delse këj projekt nuk ka logari dëbohat. Këj projekt. Ku a problemi? Problemi a, Miladinovci Shtip, Shtip Vinic, Vinic Blagojevgrad, Blagojevgrad Burgas, porti i Burgasit. Problemi është portin e Durrësit mës me bo port atraktiv për biznesit. Ta përfundoj apo? Po. Ku e kam qëllimin? Qëllimi a se gjithkund ku parashifen nuk e mohoj dëshirën se unë e di që Bashkimi Demokratik për Integrim ka dëshirë pjesën shqiptare me vë Zvicër. Takat s'ka. Takatin ku e kanë qu e din këto. A kur më të fortë se sot s'kanë me u bose 153.000 vota i kanë pasë. Fuqi më të madhe politike, asë një parti politike e shqiptarëve në Maqedoni kur s'ka pasë. 153.000 vota. Ta është 200.000. Edhe, mirë nga, sfidën e arshme elektoral. Vazhdimisht, po të lamë, mos të regosh a kini me bo, po të regosh a kini bo dërta. Qka kemi bo, e përmende transportin? Se përfundova. Po, a edhe se përfundova. Ta përfundova. Ju dhe pak ma shpetë, se janë, dhe ashtu kemi të kaluar. Qëllimi ase, e përmenda zonat e lira ekonomike, e përmenda shpenzimet kapitale, i përmenda shpenzimet e përgjithshme buxhetore, po i përmendin investimit infrastrukturore. Me të vetëmin në vend në botë, me cilët Kosova, Maqedonia, ka suficit tregtar, është Republika e Kosovës. I vetëmi vend. Edhe ata, suficiti tregtar ka qenë shumë i madhë. Po tash për shkak të problemeve infrastrukturore e qere qenë, një ndër faktor, sigurisht, apo, tregtia mes Kosovës dhe Maqedonisë ka fillu të zvoglohat. Me të vetëmin në vend, vendet investojnë mjete për të rritë eksportin, subvencionojnë produkte për të rritë eksportin, edhe me mjetet të ndryshme të politikave stimuluse eksportuse, dhe më thëmë që ju kushtojnë budgeteve, ti e ki vendin gati. I vetëmi vend që të siguron eksport neto, eksporti neto do të thotë rritje e punëzënjës, rritje e punëzënjës do të thotë rritje e të ardhërave kombëtare, që ti nuk i merë parasysh asë një kriter ekonomik. Dhe unë kam hulumtu, kam dashtë me gjithë një arsye, pse nuk ndërtohet rruga Shkup-Blac. Dhe përfundimi është se nuk ndërtohet sepse është pjesë shqiptare. Unë nuk di që të rrasë jo, arsye ante, që po ta them unë. Do me thënë, ndërtimi autostradës Shkup-Blac, në që se nuk e dim, përfshin 12.5 km, apo? Unë e fasë 13. Po, marvesha për projektimin e rrugës është bërë më 13 prill të vitit 2015, në vlerë prej 1 milion euro. Riprojektimi bëhet me mbështetje të Bankës Evropiane dhe i njëti duhet jetë gati deri në prill 2016. Në prill 2016.
Riprojektimi bëhet për shkak se është bërë zhvendosja e njës në Stenkovec. Këtë e qartë. Po, se dhe për shkak të mos definimit sakt të pikës kufitare. Ok. Po, vlera e projektit është prej 70 deri në 100 milion euro. Ok, zoti... kush e finanson? Edhe në prill vitit 2016 pritet të shpallet... Kush e finanson? Pritet të shpallet konkurs. Çfarë konkursi? Çfarë konkursi? Konkurs çfarë? Konkurs për fillimin e... Po, ama çfarë konkursi? Publiko-privat? Për investime public-private partnership? Si do qoftë? Si do qoftë? Pse po them? Pse po them? Pse po them këtë? Se asë një partije politike më herët. Nuk po folin për bashkimin demokratik për integrim. Po? Nuk po folin për platformën të cilën ju do të ja prezentoni qytetarët. Unë ndëgjova këtu edhe për ndryshime kushtetuse. Po si do të arrim, si do të arrim të ndryshime kushtetuse nuk i përmendëm. Unë si përmendëm. Përveç kësaj. A unë të tregoj se është pamundur për BDI-n kjo? Jo, është jo. Unë të tregoj, unë të tregoj. Po. Përveç kësaj. Ju në Ministrinë e Lidhjeve dhe Transportit pasni parë dy projekte, ha? Të cilët kapin transportin në visët shqiptare. Okay. Ndërthimi autostradës, Kërçov, Ohër, Qafthon. Okay. Asë është një nga... Nuk është Kërçov, njërë Kërçov. Se kjo projekt, për pos që ka një rëndësit madhe ekonomike, për pos që rritë sigurinë e qytetarëve në komunikacion, për pos që lidhë komunat në cilët jetojnë me shumicë shqiptarë. Kjo është një rëndësie të madhe strategjike. Zoti drejtor, kjo është emisioni parë në ku fillut i shpalosim për zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Ne deri me 15 do të kemi mundësi qytetarin shikuesin ta njoftojmë shumë më detajisht me çdo projekt, me çdo alternativë të çdo subjekti politik, se neve e kalum gjithë limitin kohor të emisionit. Po e përmendi një fjali shumë të shkurtë. Po e përmendi autostradën Kërçov-Ohër, Kërçov-Qafthon që lidh viset shqiptare me Shqipërinë. Po e përmendi se kjo kap një kosto prej 420 milion euro. Ndërsa oponentët tanë merën vetëm me kritika pa ofruar diçka konkrete, kapshme, pragmatike, edhe për secilin. Po jo, është për secilin. Vetëm një sekondë se akuzat janë, domethënë jo serioze. U përmend edhe për Liko. Jo, jo, lutem, lutem zona, zona, zona që s'kemi projekt, s'kemi program, s'kemi platformë. Po s'po na vjen në rendi me problem. Jo, jo. Fatos, do të kemi mundësi, do të debatojmë edhe shumë më gjerësisht, më konkretisht. Në çdo sferë, qytetarëve pa i sfiduar. Vetëm një pyetje e përbashkët për panelistët e misionte. Këto akuza sonte që u dhanë në këtë tryezë të bashkëbisedimit na paralajmëron një fushatë të qetë parazgjedhore, apo do të ketë gjë kështu me akuza dhe se dikush ka punu, dikush nuk ka punu, dikush se si. Se jeni tre përfaqësues të partive politike që jeni edhe antarë të shtabeve zgjedhore. Shumë shkurt. Çka e pret votuesin shqiptar, një fushat e qetë, me argumente, me projekte konkrete, apo thjesht? Bashkimi demokratik për integrim, prej vitit 2002 e këtej, e gjermë ditët e sotme, gjithmonë kur ka qenë në qeveri, ka ofruar proces të lirë, drejt, demokratik, jo të dhunshëm, jo të kriminalizum. Faleminderit, zotë Jarbër, dritonë. Po thua që në, po ka shumë akuza, po është shumë e vërtet që duhet të drejta e çdo subjekti politik. Nuk mund të thojmë të bardhës të ze, sepse nuk është ashtu. Bashkimi Demokratik për Integrim ka qenë 15 vite në pushtet dhe gjitha premtime që i ka dhënë nuk i ka realizue. Populli shqiptar, për herë të parë, sepse deri tash votimet që ka bë populli shqiptar është dashur të zgjedh mes dy të këshijeve, cila e ke që është më e vogël. Edhe kështu ka votuar. Për herë të parë populli shqiptar do të mund të zgjedh të keqen me njëan dhe të mirën me njëan. E keqja dihet se çka është, na kanë prezantuar 15 vjet në skenën politike, nuk kanë arritur të realizojnë gjitha çështjet të cilat i kanë parashtruar para popullit, dhe e mira në anën tjetër është lëvizja Besa, lëvizja e cila me platformën edhe me njerëz të vet i garanton popullit shqiptar se do të zgjidhë të gjitha çështjet të cilat i tangojnë popullin. Do të dëgjojmë faleminderit, të thelmi për në fund, LRD PDSH për çfarë fushate do të përcaktohet për një fushatë të qetë dhe lëvizjes për reformën në PDSH, unë më ju garantoj qytetarëve se sa ndakon neve do të jetë fushata më e qetë dhe fushata më dinjitoze që e kanë pasur shqiptarët ndonjëherë. Po kjo nuk do të thotë që ne do të mbulojmë dështimet.
Natyrisht, ne do të bazohemi vetëm në argumente. Të gjitha argumentet që ekzistojnë, ne do të shohim. Qëllimi kryesor është që qytetarët të kenë mundësi që të bëjnë seleksionim racional të ofertave politike, këtë që e përmenda më herët. Faleminderit, mu edhe një herë ju faleminderit që ishit pjesëmarrës dhe planua ftesën për të qenë argument. Ne do të vazhdojmë edhe në misionet e ardhshme ku do të dominon tema e fushatës zgjedhore. Shikues të nderuar, ju edhe më tej vazhdoni të mbeteni me programet e TVM2, pas pak çastësh do të emitohet edhe edicioni i dytë informativ. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.